Motorcity Whips, Collision and Custom. I bëjnë të gjitha shërbimet e riparimit për Collision. Ata punojnë me të gjitha kompanitë të sigurimeve, kryen dhe riparime kozmetike, mbështjellje vinil wrap, errësim xhamash, veshje ceramike, auto detailing, towing për 24 orë në ditë, 50 vite përvojë, 100% riparim cilësor, garanci dhe kënaqësi, riparime për makina luksi, importi dhe klasike. Motorcity Whips, Collision and Custom.